Pleherat dhe mbetjet e ndryshme urbane po pushtojnë rrugët e Durrësit, ku shtrirja e hartës së ndotjes mjedisore për fat të keq po zgjerohet. Pamjet që shikoni në ekrani përkasin aksit rrugor Spital-Shëmblash. Panorama që serviret është mjaft e shëmtuar dhe alarmante, dhe komentet janë të tepërta. Kazanët e plerave në shumë vende të mbledhjes së mbeturinave thuajse mungojnë tërësisht, duke detyruar banorët të hedhin mbeturinat në terren të hapur, ku më pas ato shpërndahen në një territor më të gjerë, duke u kthyer në vatra të vërteta infeksionesh për banorët e zonës. Shpesh mbeturinave të grumbulluara u vihet zjarri, duke krijuar një ndotje edhe më të madhe të mjedisit përreth. Shqesimi e mosh se janë materialet gjenzdat pislishet që hidhen këtu. Unë kam shpinë të afër, komplet gjenzdat vinë kë shtëpia ime. Komplet vinë kë shtëpia ime. Pra ne kërkoj për shtetit ose për që të vend ka zona. Duhet ose di ka zona ose tre ka zona sa të jetë mundësia. Nuk rrim kështu kot me materialet mu smune njerëzit kot skoti. A ka pasur në njerë kazan këtu? Ashtë një herë s'ka pas kazan. Kanë thënë të i vem se në koni zgjede dhe thënë di i vem, sa të kalin zgjede nuk i vem ma. Pra ne thash, këtu të vend ka zonat, unë mos kemi lafe se dhe t'i hedhim në asfalt. Dhe t'i mor material t'i hedhim në asfalt. Një realitet i tillë është vërtet i patolerueshëm dhe i pajustifikueshëm, duke sjellë një faturë jo të vogël në aspektin mjedisor. Pa llogaritur këtu që Durrësi si qytet turistik i vizitueshëm nga shumë turistë dhe prezantimi me një pamje të tillë, origjinale në llojin e vet, cënon rënd vlerat e një qyteti të tërë.